Tregoi mungesë burrërie pas deklaratave të forta për Donaldin dikur, Arjan Konomi flet për ribashkimin e tij me Bora Zemanin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Opinionisti Arjan Konomi për dy sezone më herët të shprehur hapur për mospëlqimin e tij ndaj Donaldit, duke mos u kursyer me deklaratat ndaj tij. Por çfarë mendon ai sot kur Bora Zemani u ribashkua me të? Këtë pyetje e ka bërë gjatë një video live në TikTok, teksa i ka vendosur në siklet Arjani u mundua të shmangej pyetjes duke thënë: "Un pata thënë që do të bashkohen shumë shpejt." Më pas Kozaku tha: "Po ka qenë në skenare gjithasë nuk do e falte Bora." Top Channel, reklama, gjërat me plan besoj të gjitha, ndërkohë Arjani ja ktheu: "Jo, nuk e besoj."